Kryeministri i vendit Edi Rama e ka nisur ditën me një lajm të mirë. Me anën e një fotoje të postuar në rrjetin social Facebook, kreu i qeverisë ka bërë me dije se Nën Haxhireja, një 80 vjeçare nga Durrësi, e ka fituar betejën me koronavirusin. Ndërkaq, shifrat e të infektuarve në vendin tonë edhe gjatë kësaj dite kanë mësuar rritje. 223 të konfirmuar është numri i përditësuar zyrtarisht. 11 raste të reja dhe 11 viktima janë regjistruar gjatë 24 orëve të fundit në vend. Po si pas të zonave të sotme, në Durrës numri i të infektuarve ka shkuar në 14. Burime para prake bëjnë me dije se 2 raste të reja janë 2 burra të moshës 71 dhe 77 vjeçare të shkëputur nga njëri tjetri dhe pa histori udhëtimi. Njëri prej tyre, 71 vjeçari, ka edhe familjarë të cilët dyshohet se janë prekur nga virusi për shkak të simptomave të paraqitura. Djali i të infektuarit punon në një call center. Përsa i përket masave shtrënguese, ky fillim jave ka nisur me rregulla të reja, duke nxitur pak kënaqësitë e qytetarët. Një orë leje është përcaktuar për të kryer shërbimet, ndërsa kjo hapësirë kohore vlerësohet si e pamjaftueshme nga familjarët. Po kështu, pensionistët nuk do të lejohen të dalin, ndërkohë që shumica prej tyre shprehet se në këto kushte jetesa për këtë kategori është shumë e vështirë, për të mos thënë e pamundur. Gjatë kësaj të hënë, të gjitha rrugët në qytet janë monitoruar nga forcat e rendit. Po kështu janë ushtruar kontrole edhe për kompësorët për të verifikuar nëse kanë qenë të pajisur me autorizimin për katës. Në rastet kur afati i tyre për të lëvizur prej një ore kishte përfunduar, janë këshilluar të kthehen në banesa. Ndërsa nuk kanë munguar edhe masat administrative për të pabindurit, si kompësor, ashtu edhe drejtues automjetesh.